Në qytete të shumta në botë, gjejmë komunitete të cilat kontestojnë përkatësinë e njërës palë mbi tjetrën. Këto problematika janë bërë pjesë e debateve të mëdha mbi multikulturalizmin apo edhe kohezionin e ri social në botë. Është knaqësi me qenë emision, sidomos me pa Mitrovicën, dhe më thonë pak ma ndryshe. Kanë qenë garat me kajak, qysh po ishin edhe jo, shumë njerëz nuk e dinë këte. Sidomos kur t'ju thojnë që në Mitrovicë, masi ka qenë qytet industriale, kemi pas Trepçën, shumë lehtë Mitrovicasit janë mishnu me kultura tjera. Edhe njerëzit tjerë janë mishnu me neve. Për shembull, një urë që ti nuk e ke vrejt. Unë kur kom kalu urën, sikur veç nështë e nale kom pa lumin, Ka qenë që gjithë ka qenë atrakcion. Përgjithshme e pejsazhit dikur, dhe më thonë, po. Nuk ka qenë po shkojmë veri ose në jug. Po, edhe s'kemi pas as lokale me emën ura, ose te ura, ose këndej urës, andej urës. Ka qenë e vështirë, sidomos për neve shqiptarëve shumë ma shumë, sepse kemi qenë numër ma të madh që kemi qenë shpërngulën. Dhe më thonë, ose detyru me lëshu vendin.